Sa Ramazana i ka agjëruar Arta në jetën e saj? Ue, farë pytje që edhe në vetit kësha pas që të mja bo. Se si kom një. Po, parafërsisht ke agjëru shumë? Po, shumë, s'muj me thonë, po kom agjëru, do me thonë nuk jam unë që s'kom agjëru. E vogël i kom agjëru pak një ku në shkollë fillore, pastaj me do ndërpremje, tani prap, kur jam bo nonë kryesisht, kum pas qef, do me thonë, besom di, kur i kum pas fëmijët të vegjël edhe ka qenë një orar, ora gati 8, edhe kum mujt me agjëru, thom kur kum mujt që atëherë, si vjet kom fillu e kom ndërpre, sepse kum pas shumë angazhime ditën, edhe nështë fillimi pak më demoralizoj, thash s'po mujsha unë kështu me vazhdu, jo shumë që jem me ushqime kështu, po ujë, kafe, që e rutina, edhe stresi pak me fmijt, kënej do angazhime që jem të i bo rreth një qendre që jem të dosht me hape, kështu.